horizontet e xhadat. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, na ndiqni nëpërmjet ekranit të MCN TV çdo ditë nga Hana në të premte në orën 20:00. Si çdo të premte, ne do sjellim histori njerëzore, histori të familjeve që kanë nevojë për ndihmën e të gjithëve, histori të individëve që vuajnë nga sëmundje të ndryshme dhe që dëshpërimisht kërkojnë ndihmë nëpër televizione sepse nuk e gjejnë askund. Histori të familjeve që jetojnë në mjerim të plot. Sonte do të sjellim dramën e Kamelës 6 vjeçare e cila jeton vetëm me tatin. Pasi kur ishte vetëm 1 vjeç ajo është braktisur nga nëna e saj, nën e cila jo se nuk jeton, ajo është gjallë, por në moshën 1 vjeçare e ka braktisur. E vetmja që kujdeset për Kamelën është nusja e xhaxhait të saj që të paktën duke qenë se është fëmijë e lan, e ndëron dhe ju ofron ushqim, gjë që e ka të pamundur ta bëjë i ati. E kushtëzuar nga rrethanat, Kamela është detyruar t'i bëjë mësimet në dritën e qëririt. Me historinë e Kamelës 6 vjeçare njihemi tani. 1 plus 1 2 6 plus 6. Sot ndodhemi në Valias, konkretisht në shtëpinë e familjes Jazaj, për të treguar historinë e dhimbshme të Kamelës, e cila u braktis nga nëna e saj kur ishte vetëm 1 vjeç. Kamela, çfarë detyrash po bën ti zemër? Shkronjën në. Po bën shkronjën në? Po. Sa vjeç je ti, Kamela? 6. 6 vjeç. Në çfarë klase? Klasë parë. Mëson në shkollë? Po. Kush të ndihmon ty, Kamela, për të bërë detyrat? I bëj vetë. Me kë jeton ti, Kamela? Me babi. Vetëm me babi? Zakonisht në këto orë i bën detyrat? Po. Më vonë nuk i bën dot, apo jo? Jo. Konstant dritë. Se nuk e dritë? Jo. Në darkë, me çfarë i bën detyrat në qofë se i ke lënë për më vonë? Po me qëri. Çfarë ke ngrënë sot, Kamela? Një molto. Ke ngrënë një molto? Po. Kush gatuan për ty? Nona. Po rrobat, kush t'i bën gati? I që aty i vesh. Por në shkollë bësh gati vetëm? Po. Merr ndonjë gjë me vete për të ngrënë në shkollë? Po. Çfarë merr? Tu mi se di papi da puna i marri fuste çanda. Ti ke dhomë këtu tënde? Po, e ta mani. Do shkojmë pak bashkë tek dhoma, ta shohim? Kamela, kjo është dhoma jote. Po. Ti fle vetëm? Po, me qëri, ja. Fle me qëri? Po. E ndezë në darkë? Po. Po nuk e frikë ti se mund të digjesh nga qëri yri e lëndezur gjithë natën? Po me tis papi. E ndes babi? Po. Ka ndodhur ndo njëherë që ky qiririt këtë rënë në tokë? Nuk vije në tokë. Se qoj ndo njëherë. Qoj ndo njëherë e she? Po. Televizori këtu punon? Jo. Ke parë ndo njëherë ku shpjegohet mësimi në televizor? Jo. Nuk e parë asë njëherë. Shtof, tis që rrinë dhe psoja aty. Mëson këtu të këdoma të krevati? Pa. Ja tis që rrinë më laps në shkruj. Në shkruj. Nuk e frikë vetëm këtu? Ja. Kamela, zemër me qëfar luan ti? Ta në ta të opi. Po? Ta në ta të utëzën. Këtë kukullon të dyja? Pa. Kusht i ka dhën këto? Ta e ta mple, ta mbila nga nona. Ta ka dhën teta? Pa. Jam 53 vjeç edhe jetoj vetëm me kanace. Kush mamaja e Kamelës? Ajo ka hiku po 6 vite. Edhe ma ka rrit nuk se vlajt, me gjithë vla edhe nipi. A ishe me mete. E ka mund për si për gotën. Me dokumenta me gjitha. Ke një certifikat ju? Jo, dhe tani se kam zirë certifikatën. Po pse? Se duhet me nëzirë kë i orbenje, që i thënë. Po? Edhe
nuk kam pas mundësi me nxjerr. S'kam telefon fare. Sa lek nxirrni nga këto kanaçe? 2000 lek. Me 2000 lek, çfarë siguroni? Vetëm bugën. Vetëm bugën. Edhe me krip. Po kam një shishevoj, e lyp që i bugën, e që i kripën, e. Ju zotri merë një përkraje sociale? Marë 28.000 lek. Sa me i blej gjo në gotës. Mo thatë që nuk ishi drita, pse nuk i keni paguar? Ka këtu e 11. Po bo gotësa ka hi për 7 djese, vetëm e qëri. Për këtë du ashu, mim, se është edhe alergjike, anomike po. Nga emisioni ju i kërkoj vetëm nimën për fëmin. A, si gjë tjetën botë, edhe dritat. Dritat edhe ujtin. Ska u shime farë. Ja buka. Bukësat. Bukësat hanë. Pa, me vaj, ose me kry. Ju nuk keni as frigorifer, as soba zë? Jo, s'ka mos i gjo. S'ka mos i gjo. Mund t'i shojmë pak dhoma? Edhe kote, edhe të ngrojt anë. Kjo është dhoma që flini me vajzën? Po. Të kuptoj. Me qëri jeni këtu? Po, ja ku janë qëri në këtu. Ku e lini qëririn zakonisht? Ja, ti si për televizorit. Gjithnatën? Po gjithnatën aty. Në momentin që e lini gjithnatën, nuk keni frikë se rrezikoheni mund merrni flakë? Jo, e nes vetën. E nes vetë edhe i ri vetë, qëriu të më sonë natën nuk fligjën fare. Po pëse nuk fligjën? Nuk fligjën se kam atë, gocën. Edhe kam frikë. Që të ruani gocën që mos digjeni? Po. Do me thonë ju gjithë dimërin pa dritare pa dyrë. Po. Ndoqëm intervistën e tijatit të Kamelës, që për hirë të vërtetës ishte shumë e trishtueshme. Ai nuk ishte mundësi të pagonte borxhin e energjisë elektrike. 11 milion lek debitor ndaj OSHE-s dhe siç tha Kamela nuk ka parë kur dritë në banesë sepse nuk ka mundësi ta paguajë atë faturë aq të madhe. Aq më tepër që jati vet mbledh edhe shet kanaçe dhe i vetmi fitim që i del është një 2000 lekësh i vjetër me të cilin përpiqet t'i blejë diçka vajzës së vet. Nuk kanë as televizor, as lavatrice, madje arriti deri aty sa tha nuk kam asnjë telefon që të shkarkoj certifikatën familjare. Dhe përballë kësaj historie kaq të trisht, përballë kësaj drame të madhe familjare, kemi një shtet që është inekzistent. Unë nuk e di, nuk e kuptoj ku janë shërbimet sociale, jo për babain, po për vajzën 6 vjeçare, që ka nevojë për ndihmë, që ka nevojë të rritet si gjithë fëmijët e tjerë, dhe ky shtet po i mohon fëmirin një 6 vjeçareje. Dhe me apelin për të ndihmuar babain e Kamelës, dhe duke ndihmuar babain, ndihmoni gjithashtu edhe Kamelën, ne po e mbyllim këtë pjesë të parë të emisionit për të ndryshuar krejtësisht atmosferën në pjesën e tij të dytë. Por përpara se ta mbyllim Fiori, unë do t'i bëja një thirrje të gjithë atyre që konsumojnë kanaçe, qoftë birr ose lëngje me gaz, konsumoni sa më shumë që të ketë sa më shumë mundësi jati i Kamelës për t'i mbledhur dhe për t'i shitur. Studio pas kërcimit të Zojit dhe Marios, që si çdo mbrëmje janë të veshur me... Brendin shqiptar Pelingu. Një Eduardo Fitje për Pelingu kustor dhe tani do të kalojmë tek... Politika. Nuk mund t'i shpëtojmë politikës as të premte. Politik. Se politika, sigurisht që dikton edhe fatet tona, Belinda. Shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Ndaj, ne do të shohim se çfarë ka ndodhur në skenën politike shqiptare 24 orët e fundit. Do të shohim 24 orë, jo më shumë. Po e di sa shumë zhvillime ka pasur këto 24 orë, moj. Sa deklarata, sa aktivitete, sa akuza, sa kundërakuza. Po mua nuk më feti? Ti, po ti ç'ne? Dola unë bëra një deklaratë. Me deklaratën tënde? Po, dola bëra një deklaratë politike. Dhe the, dy pika. Jo, po puna është po flet Daily News-i për atë, nuk është në rrjetet e medias. Ah, koma nuk është jashtë, po ka internacionale. Je ndërkombëtarizuar. Shumë. Po të shohim çka ka ndodhur këtu brenda barkut ton. Shëndetje zoti kryeminist. Mirë se erdhën në Brancë.
kam marrë shkollën e lartë për infermieri të përgjithshme. Un aktualisht sot jam pa punë. Shkurëtarun po jo presa. Mor djalë, mos prit. Rekrutimi infermierëve bëhet përmes portalit. Shko fillo punën atje ku ta kemi thënë, në bujqësi. Në bujqësi, shkurëtar? Nuk ka një rrugë tjetër. Pastaj un kam mbaruar dhe shkollën mesme. Nuk marrim prej vitesh infermier për dorë që t'i çojmë në punë. Unë me kushtet e mia? Ne nuk kemi munges akoma. Si dhe qofë shokuretar, unë po kaloj dhe një nesër. Nuk e di për që arsye nuk e ke bërë portalin. Kotë që të vishë, shko fillo punë. Ne kemi duke shkruar bashkarisht këngën e retë ose kukës. Që së kukë ti mu? Ka një frymë rrejtje revoltet pa përmbajtur. Njerëzit me padurim po presin datën 12. Erdi! Është një situatë inkandeshente. Horizontalisht apo vertikalisht? Inkandeshente. Rrimën e na zgjen mendet. Më mirë se kur do të jetë ndjeni dramë. Nëse. Por e keqja është që brenda janë edhe rublat. Janë edhe parat ruse. Xana, urdhno. Lali. Dëgjoj apo si gallën, ha? Pak, ikë më rëvdo se s'ka punë njëri me të. Pa që më në linjë, orë shikoni punën të uajtështi. Me zekëthe kokët me pa, sigur. Pa tjetër, nuk diskutohet. Ti provokoje, sa për fillim? Më zënë e o bagja. Ne jemi këtu tani për të... Ne jemi këtu për të bërë një bashkëbizedim. Gjana? Ula? Ti je në ndikimin e lëndëve elmuse luftarake. Shikok të dhe, e daj! Lere, bakke, lere. Që është bërë se ne vdesim të dim se që ka ndodhur, kemi qëlluar kështu natyra kurioze. Do të kalojmë një tjetër moment që Delindos i intereson shumë. U vdes Maroj. Për çfarë? Ardhjen e aktorit mak shqiptar hollywoodian Jim Belushi. E di që e ke ëndër të sirtar të luash një rol me të. Këtë po, ti kishe një tjetër interes. Po, mos bëj sikur luaj, do luaj të filmi, po më i rëndësishëm ishte lobimi që bëri. Ai për filmin e erdhi, do realizonte një film. Po jo moj, qëllimi kryesor i tij ishte lobimi për legalizimin e kanabisit në Shqipëri. Janë detaje, po, tani nuk janë detaje. Nuk janë detaje. Bashkë të dyja këtu i diskutuam, edhe simbolin e bluzës, edhe takimin me kryebashkiakun e Tiranës, edhe takimin me kryeministrin e Shqipërisë zotin Edi Rama që mbart nga ditë e mia inshallah. Nga ditët tua e mirë, ditët tua pas e vënd. Je bërë me ije, je bërë me ije, nga të minja t'ja dhash. Ne vërtet e diskutuam këtu, po e kishim kështu... Me pikpyetje? Jo, folëm në mënyrë hipotetike, mund... Folëm për qartë. Jo, për qartë... Folëm në tymë. Me thëmë drejtën. Sa një kujtova unë, e pranoj vetë edhe zotit Jim Belushi. Po, pra... Për qytetarët, qa thonë qytetarët? Po, qytetarët... Janë pro legalizimit. Po jam pro, më Fiore, dhe unë e kuptoj, kur e do popullit. E mbalmën ti atë këshillimin kombëtar. Po! E plotësove ti atë formularin. Jo! Ja, zëk të qoftë, ndi qytetarët. Po i ndjekin, po popullit do, është pro legalizimit. Jim Belushi erdhi në Shqipëri për të realizuar një film. Mirë po, a i foli edhe për legalizimin e kanabisit. A mendoni se tregon kjo mbështetjen e Amerikës që ne të legalizojmë kanabisin? E ke marrë vesh besoj që ka Jim Belushi në Shqipëri? Unë nuk e johë Jim Belushi. Po ku nga është kjo Jim Belushi? Jim Belushi është me origjinë nga Devolli. Po. Por i në Korçë. Po. Të Amerikës. Po. Ardhja e Jim Belushit në Shqipëri, a mendon se tregon mbështetjen e Amerikës për legalizimin e kanabisit? Mira, sigurisht, ajo e tregon atë mbështetjen e atij, po a e mbështes unë? Të Amerikës. E po të Amerikës. Nuk e mbështet, ja? Jo, unë nuk e mbështes legalizimin në ashashit. E di si ma pije këtë cigare? Sigur po pije në i teke ashash. Leri një të qetë, të lirë. Po le dhe shumë, të shumë, aja të kena mongën dhe. Sa pije të i fshehur, duke në i fshehur, ma mirë të dinë që pije të aptas. Për legalizimin e ashashit, unë nuk t'ja pasëlloj arsye. Nuk e du fare. Po pse mos e do? Nuk e du. Jam burri vet, nuk e du fare ashash. E mbështet Amerikas, pa e mbështet shumë. Ah, po tash e mbështet Amerika. Amerika mund mbështesë shumë gjëra, po sikur nuk ka bërë gjë për Shqipërinë tash ti. Sikur po e trazon.
që nuk do t'ja mbështesim. Jo, s'do t'ja mbështesim. Di që ky vend ka morfo. Nga shta gjitha. O, legalizojmë kanal. Ata shë rrgullohet, dërshet. Kunda shashet jam. Jo, për ta bëjë është për bimë me... Po, nuk e duhet fare. Se që në gjithë ne si u rritë me pa kanabis e pa droge, pa duhanë e pa këshipun. Që në gjithë? Bimë medicinale. Nuk e duhet. A shashe, nuk e lezika, nuk ka shansë, për mu ja. Jo, ty më thuj mu, që alla gjithni, si jo i bani reklama ati Gjimbelushit. Po që a i gjithë nuk pinit kanabis? Si bani jo, i bani reklama i Gjimbelushit. Për Edi Rams, për kanabis të për këshipunq, droga vetë i dasjallë, varasje, zjona, pëse jetë zatsia ma male një droga gjithë 35 vjetë është. E jam më drujtë zotis, mu së jam për ka. Unë jam ma mirë, e të që kanë hangër gjithë mund, qumë shdhjetë. Jo, lijet, tjetë vështjen gjona venit. Kanabisit është, është një gjon që ka falë prenia dhe atë, bim është. Orë se du fare, orë nuk e jofë, nuk e du ishë fare, për mu nuk e këzikësto, s'kam që të bëjë, një mëjdo, Afganistopoli, para kalo, lukë. Si the qytetarët janë? Pro legalizimit. Pro, kundër, pra janë? Anti-Amerikan! Ha, pra! Po ti si jeti? Ku jeti? Unë jam promo e po ti e kupton që ato këtë bekuar kemi ne. E kemi! Kdo nga vermoshin koni spol, to ka jo ne prodhon vetë, nuk ka nevoj të mbjellë. Po, ta kanë zërradën! Je, voni, e shumë voni. Kur do të vi radha ty... Ha, o go Mario i Zoti do të thuashti? Ha, pra! Ndaj, më mirë ndiqë Xhada Dublim, një rubrik shumë interesante ku politikanët vishen me zërin e aktorve, mund të vishen një dit edhe me zërin tëndë. Pra, se sa të shoshti ëndra me sy hapur, ose ëndra me kanabis? Jo, unë do thoja, dash zoti, dublohet në një aktor që fletë për legalizimin e kanabis. Kjo është dëshirë të gjithve. Gje e mirë, ti kthesh burimet në qezma për njerëzit. Kështu pra. Çdo njeri duhet ta pyesë vetën e tij. Çfarë unë për të tjerë që do të bëjnë pas? Të pëlqen puna jonë? Puna e krijoi njeriu. Në puna duhet ta përcjellë jetë. O gjithi, ato sojë dhe mja nuk të pranojnë ty se jetë qunë. Unë qunë? Vete ke fajën, që së është lafe turpi ti? Mirë, po të predy shikto. Mos u largo, e? Për të lozër jeni të vetit, po si thoni, do të angremi grup të atri apo jo? Në kërkojnë festival të zonës, si thoni? A, o sekretar, mua mos më ngatronin këto punë, nuk kam talent. A, granon, po të gjithë së bashku, unë, tipa, tërfshatja, po ja? Po me kërë, vëllë, se vetëm qa bravo, kemi shaka gjinë këtu. Por ne kemi ledjan që shmarë në uzdinë me këtë punë. Po bugoria, dere. A, moj tip, se nuk fletë, mere ti përsi për këtë punë. E, po punë të mbarë dhe urime, atere. Xhada Dublim, një rubrik tepër interesante që mua më pëlqen pa fund, përpara se ta mbyllim, do t'ju lëm me momentet më pikante të transmetuara tek Xhadat. Fundjavë sa më të bukur, natën e mirë. Natën e mirë, takohemi sërish të hënën. Betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë së shtetit. Betohem. Kish kur fillon s'di të mbaroj. Mirë thot. Policia ka nevojë për një ritëm të ri, më dinamik. Të marrin masa urgjente. Ministri punëve të brendshme. Janë shtuar ndjeshëm. Ai i njeh me dhëmbë edhe mballë. Në të çojnë në dyshime. Elementet e dyshimte. Për. Dhe me një të rënë të bilit, i çduk. Kemi një rënje të trafikut drejt tyre me 37%. Mungesa lëndës narkotike në treg është reflektuar edhe në çmimin e saj. Po çnuat dhe një pas nga tjera të tësja. Në 1400 apo në 1500 euro për vitin 2020. S'po marrë vesh gjë. Mole vjetë pi se o dha truder! E di me këtë bësh apo ja? Lere këto palavrë si aun, hajtë e përpa! Ta shikojmë nga fillimi në fund, çfarë përfaqëson ky djali. A është me të vërtet ky djali siç pretendon mamaja, siç pretendon mamaja e ti? Që thot kjo, Veli? Më lejoni do të shfaq një video të mamas së saj? Unë them të thresim Veliu, se aji a thot për këto punë. Kjo është mamaja e djalit me pistolet në dorë. Vetë gatove, vetë haje. Në 35 vitet e mia në uniform, duke filluar nga 14 vjeç. Sot policia e shtetit është më mirë se dje. Mos more.
policia e shtetit sot është shumë herë më e mirë se dje. Bravo njima, o njima këta dje, o njima këta. Suksese, ju oj policisë shtetit, suksese dhe drejtoj gledisit shumë fat. A të mos e thuaj, zotni. Faleminderit. Rrugën të shtruar e ke, të mbash me ndenë? Edhe ta drejtosh me zotësi kooperativën, se i zoti je. Betohem, për të mbajtur me nderë flamurin e policisë shtetit. Betohem. Duhet rujtur neri, njëri u për një neri e të mësëndi vëtaj. Unë kërkoj nga të gjithë ju dhe varë situaj një angazhim edhe më të madhë. Edhe i që sinde vendin tënë. Të lutëm, lusht atë më thosh, që ti si e si, se të solëm këtu për dorë të fort. Duhet që fillim të shikojnë gjë shumë pozitivisht. Si ta keni qefin? Nuk duhet që policia shtetit të shikohet si një xhandar. Po gjendarmeria jon, pse i ka syt? Policia shtetit nuk ka asnjëherë për qëllim të penalizojë njerëz. Par ditë me ju ka vazhdon lal. Një nxënës shkolle, qoftë dhe jashtë ambienteve shkollës, kudo qoftë ai, ai përsëris një nxënës shkolle. Ashtu? Mësoni dhe vetëm mësoni. Marrësh, marrësh. Unë do të kërkoj një reagim emergjent për ndryshimin e situatë qëllimit rrugor në vend. Duhet falenderoj gjithë punojës dhe policisë që kanë qënë sot shërbim. Detyra ime është të mbajër regullin e qytetë. Të kemi një polici samaropiane. Sa do që përpiqemi të fusim kulturë oksidentale, po ku marrin vesh këta? Pikrisht çasti kur duhet hedhim pas lodhjen, dilemat e të rendim shpres plot drejt një viti më të mirë e sukseshëm se ky që kaluam, i cili numëroi jo pak sfida por edhe arritje. Ajo që nuk dihet është fakti nëse Gledis Nano ka dhënë dorëheqjen apo është shkarkuar nga kryeministri Edi Rama. Edi Peti atë. Policia shtetit do të gjendet pranë jush në çdo arterie të Shqipërisë. Të nesërmen do ta ndërtojmë dhe prekim bashkërisht. Shikordo. Repartet bëhen gati për të filluar provën. Qarkullon në media një lajm për shkarkimin e drejtorit përgjithshëm të policisë. Pësoj atë pun, por është e vërtet apo jo? Do e merë një vesh momentin e dur nëse kur ti maroj apo jo kandili, po. Flaka e kandilit, kudo, si dikur nën flakën e kandilit. Drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu ka dhënë dorëheqjen dhe nuk është shkarkuar, sepse nuk ka pasur arsye për shkarkim. Ja pra këto ishin mendimet e mia, nuk kam asnjë gjë tjetër. Informacionin e mora mbasi mbarova komisionin e sigurisë në parlament që Ardi Veliu kishte dhënë dha dorëheqjen. Është më bukur, më piktoreske. Deri tani, Këshilli i Ministrave, qeveria ka menduar që ndryshimi i menaxhimit nëpërmjet shkarkimit të drejtorit përgjithshëm të policisë është, besoj unë si regjisor mendoj që ajo pjesë më kulmore e saj duhet jetë më emocionante. Një mas efikase për të pasur një reagim më të fortë të policisë në luftën kundër krimit. E po diet, ai do ta thotë fjalën e fundit. Puna dhe performanca ka çaluar performancën dhe me rezultatet ka shi performancës. Është e thatë, është e varë. Që analizojmë leadershipin e ti, nuk analizojmë thjesht në mënyrë mekanike statistika. Ishte skematik. Skematik. Pra, janë disa element që të regon që ka munguar leadershipi i policisë. Falni, po nuk po ju kuptoj. Pra, performanca e drejtorit të përgjithshëm që ka bërë që të kthehen disa fenomene që ne në fakt i kishim lënë mbrapa. Ata them edhe unë. Mirupafsh. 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 U rritën çmimet. U rrit energjia. U rrit nafta. I vendosëm edhe sankcione e Rusis. A mendoni se kemi dëmtuar Rusin? Ma shatë odi dëmtojmë Rusis, ne jemi një vendi vogël, po dëmtojmë ne. Edhe ne s'na ka dëmtuar Rusia, ne po na dëmnojnë ta politikanë. Se ka një që mbledhë bugle për ka zonë këtu. Aty ishë një djetë, gjeti se qatë gjeti të somë toke, mor e futën barkë, ngoj. Ja për kjo është qeveria jonë. E dëmtuam dhe një qikë rusine, apo? Ja. Ja. Ma mërë menja i qishë. Pa, pak mundet, po ja, potenciali ma.
Ta respektojmë i qikete? Ta respektojmë, po do më respektojmë shi qik mua. Po jenë shabon dhe erë që prej fagu. Me gjithë të rritje të shmimesh, u rritë gjitha të shmimet e ushqime, u rritë shmimi naftës, u rritë shmimi energjisë. E di politika vetë. Ne kemi dëmtu në i qik Rusin me gjitha të sankcione që kemi bënë me gjithë të rritje që... Rusia është për diktatorët Putinit, Stalinin, unë jam demokrat. Unë jam me Gjorgjin Marshall. Është dëmtuar shumë, në këto kushtet kemi ne, vetëm Milaçit nuk dali. Më falë, është dëmtuar Rusia, apo jemi dëmtuar ne? Jo, ja, ne. Po Rusia? Rusia është më mirë në të tjerët. Shi. Dhe në përbojmë kushtet. Ne jemi kushtet Kiameti. Në jemë Tiranës. Nga jetë, nga të kemi. Unë jemë nga jugë. Ka kush jugë? Nga Skrapare, nga Berate, nga... Unë u plaka mua, ha? Mu më kanë hikë fëmija kretë, ka hikë Shqipëria. Ska që bërë më këtu, nuk thëmë fëmija këtu më, në këtë gjendje, në këta kriminelë që gjemi mërë në. Ndashtë e nga djata, ndashtë e majta. Gjej gjemi në këne, ju e një tosë. Jo, nuk keni gërnërët, një bënë kërë këndonë. Po jo më zëtëri, që kojmë Shqipërinë, në, që më interesa mu, atë Rusia, atë Makedonia, para me, mu më interesa Shqipëria. Filon ka lumë Shqipëria, të dëno ka Rusia. Që i bi? Bëjmë luftë në Shqiptarët, vetë dënohet Rusia, dënohet gjithë Europa. Jo, mërë mi kjo. Rusia t'i përbaloj vetë, me shmenzimet e vetë, Shqipëria t'i përbaloj vetë. Pala e dëmtuar ruse, është dëmtuar shumë herë më pak, nga që është dëmtuar pala që i vuri sankcionet. Nga të kemi dhe, nga Berrade? Ne. Shmimet, si plasë luftë, shmimet unë ngritën. Ne dhe i bi shkurto, me sa mundësi, ne shqiptarë, se ne kemi përgjua dhe e bretë më të kohë, ne dhe japim të pa mundën për poplin e Ukrajinës, ne dhe rrinë fukara vetëm Putinit, mëse në gjemë zonin ma. Falit Berrade dhe filmin, ku e bëja pizë! Në momentin që dikush thot gref, tani që do filloj shkolla, në kohë që ne kishim gjithë verën për të diskutuar këto. Tani e gjithë të më bërsh këte që jam edhe në prakë të pensionit? Po vjen ke shoku koni, po ju jeni akoma i ri, sa do të punoni, jo? E them dhe njëherë, nuk jesh merita të askujt. Edhe pse i njoftë të gjithë, ambicjet e tyre politike, garën që po afron... Nëse të mbillën këtë mua betë që do më merrni për ta shëtet. Afiliimet edhe brenda një grupi politik, kush të dali me i zelëshëm për të prodhuar një shef? Pytja është, a është ky momenti? Turo. Nuk sa të marrë dhe një provi? Po nuk turoj të të më dhe. Përfajsusi që ka ardhur para prakisht në emër të Ali Beajt. Ja kishte emrin ai burri që lojta 500 shnërë. Zoti Bardhi are sikon. Nuk jam Zoti Bardhi. E se Milo, se Lilo ku e mbaj mend tundë. Zoti Bardhi are sikon. Nuk jam Zoti Bardhi, jam Zoti Padon. Ju lutem të mos ja vini re. Ngatrohet në ndonjëherë kështu. Sot nuk është siç ishte dje. Sot janë mundësit këtu. Zhvillimi i Ukrainës tani do bëhet me shpejtësinë e makinës, jo me vrapin e gomarit. Sidomos për ata që kanë një shtëpi vjetër, sa do të rënuar në fshat. Kur rrugat përfundojnë, paraja do shtohet. Se do shtohet puna. Do lëvizin njerëzit, mallrat, apo jo? Është një mundësi reale për ta kthyer në një pasuri dhe për të fituar 2 fishin, 3 fishin, 5 fishin e asaj që fitohet me punë atje. Ka para, ka qejf, ka gjithë të mirat. Është fare thjesht ekuacioni. Mire më mirë do të bëhet Shqipnia. Se kanë kryer një burr deli burr. Mretin për të fituar 2 fishin, 3 fishin, 5 fishin e asaj që fitohet me punë atje. Ta fim një shëndet për mëretin. Roft mëretin.